Vendosja e çmimit është një vendim shumë I vështirë, por dhe jashtë zakonisht I rëndësishëm për sipërmarrësit. Vendosja e çmimeve shumë lart do largoj konsumatorët e ulqitje. Vendosja e çmimeve shumë poshtë, një tendencë që sipërmarrësve fillestar zbehë aftësinë e biznesit për të gjeneruar fitim. Krijon përshtypjen te konsumatori që produktet apo shërbimet e kompanisë janë me cilësi të ulët dhe kërcënon suksesin afaqat. Përcaktimi I gabuar I çmimeve I nxjerr shumë sipërmarrjen nga tregu. Prandaj, kujdes. Strategjia e çmimit të një biznesi është përcaktues I imazhit të saj në treg. Ndikohet nga strategjitë e çmimeve të konkurrentëve dhe është një element I rëndësishëm në vlerën që konsumatorët perceptojnë për produktet apo shërbimet e ofruara. Politikat e vendosjes së çmimit në një biznes komunikojnë të konsumatorin një informacion të rëndësishëm për imazhin e përgjithshëm. Konsumatorët shikojnë çmimet për të përcaktuar llojin e dyqanit. Çmimet e larta përgjithsisht përçojnë të konsumatori idenë e cilësisë, prestigjit dhe të veçantës. Në përcaktimin e çmimeve, sipërmarrësit duhet të përcaktojnë çmime që janë në përshtatje me pritshmëritë e konsumatorit dhe që ata janë të aftë për të paguar. Por shpesh sipërmarrësit vendosin poshtë çmimet duke besuar se çmimet e ulta janë e vetmja mënyrë për të arritur avantazh konkurues. Një mënyrë për të vendosur si çdo e çmimet është të kuptohet tregu I synuar. Në vend që sipërmarrësit të pyes sa duhet të vendos çmimin, duhet të pyes sa është konsumatori I aftë për të paguar. Tregu I synuar, imazhi I blerësit, I biznesit dhe strategjia e çmimit janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Biznesi I vogël duhet të përballet me konkurrencën lokale, të huaj dhe bizneset online. Kur vendosin çmimet, sipërmarrësit duhet të konsiderojnë çmimet e konkurrentëve, por jo domosdoshmërisht duhet të përshtaten apo t'i kalojnë ata. Por, nëse biznesi nuk arrin të diferencojë veten, duke krijuar një imazh të dallueshëm në mendjen e konsumatorit ose duke u ofruar nivel superior në cilësi, shërbim, skicim, komoditet apo shpejtësi, atëherë biznesi duhet të përshtatë çmimet me konkurrentët, përndryshe do humb treg. Gjithsesi, sipërmarrësi duhet të studiojë strategjinë e konkurrentit në vendosjen e çmimit. Një konkurrent mund të vendosë strukturën e çmimit bazuar në një grup të veçantë kriteresh. Përshtatja çorrazi me konkurrentin mund të arrënojë financiarisht biznesin. Gjithashtu, ngjashmëria e produkteve me produktet e konkurrentit do ndikojë në vendosjen e çmimeve. Por, sipërmarrësit zakonisht mbi vlerësojnë fuqinë e uljes së çmimeve. Në fakt, vëllimi I shitjeve rrallë rritet mjaftueshëm për të zëvendësuar margjin e ulur të fitimit si rezultat I uljes së çmimeve. Çmimi I duhur për një produkt varet edhe nga një faktor tjetër, vlera që ai siguron për një konsumator. Ka dy aspekte të vlerave. Sipërmarrësit mund të njohin vlerën objektive të produktit të tyre që ka të bëjë me çmimin që konsumatorët do ishin të gatshëm të paguanin, po të kuptonin për fitimet reale të produktit. Fatkeqësisht, pak ose as pak konsumator nuk e kuptojnë këtë, para ata shohin vetëm vlerën e perceptuar që përcakton edhe çmimin të cilin konsumatorët janë të gatshëm të paguajnë. Çështja qëndron që njerëzit, kur mendojnë për çmimet, shpesh mendojnë e veprojnë në mënyrë jo racionale, gjë që e bën më kompleks vendimin e sipërmarrësit për vendosjen e çmimeve. Gjithashtu, vlera nuk do të thotë domosdoshmërisht çmim më I ulët. Bizneset që vendosin çmimet më poshtë apo bëjnë zbritje të konsiderueshme promocionale mund të dështojnë në vlerën që kërkojnë t'i komunikojnë konsumatorit. Konsumatorët mund të reagojnë ndaj zbritjes së çmimeve, por bizneset që mbështeten pikrisht këtu nënvlerësojnë vlerën e perceptuar të produktit të tyre. Një nga përcaktuesit
kryesor në reagimin e konsumatorit është nëse ata perceptojnë që çmimi është një këmbim i drejtë për vlerën që ato marrin nga produkti. Po atëherë, ç'duhet të bësh për të vendosur çmimet e duhura? Ja disa këshilla. Kupto të gjitha kostot që lidhen me biznesin tënd, kostot direkte e indirekte. Mos vendos çmimin poshtë kostove. Po humbim në çdo njësi të shitur, po kërkojmë të rrisim vëllimin e shitjeve, është një strategji që nuk funksionon asnjëherë. Rritja e çmimeve është e lehtë për të zbatuar nëse biznesi ka pak konkurrent. Sa më është për konkurrenca, aq më vështirë bëhet rritja e çmimeve. Nëse të duhet të rritësh çmimet pak kohë pas e ke filluar biznesin, përpiqu të zbusësh rritjen duke ofruar paketa produktesh në mënyrë që të krijosh më tepër vlerë për konsumatorin. Cakto dikën në biznes për të studiuar çmimet e konkurrencës, të paktën një herë në muaj dhe të japin rezultatet e studimit më një herë. Mos ndiq domosdoshmërisht çmimet e konkurrentit. Bazoje çmimin në vlerën që produkti i ofron konsumatorit dhe të kuptosh që pjesa e komponenteve të vlefshëm janë të paprekshëm. Dhe përcakto imazhin që kërkon të krijosh për biznesin e përdor strategjinë e çmimit për të komunikuar këtë imazh te konsumatori dhe për të vendosur pozicionin e biznesit në treg. Vendimi për përcaktimin e çmimeve është art e shkencë e sipërmarrësi duhet të marrë në konsiderat një sër faktorësh, disa prej të cilëve mund të kundërshtojnë njëri tjetrin. Sipërmarrësi duhet të ketë parasysh që çmimi është një faktor i rëndësishëm për vendosjen e marrëdhënies afatgjatë me konsumatorin. Sigurisht që ka më tepër se kaq sa është prezantuar këtu kur vjen çështja tek vendosja e çmimeve, por besoj që ky prezantim të merret si spunto për një studim të thelluar. Shpresoj të të kem prezantuar me një çështje interesante. Nëse materiali të ka pëlqyer, të lutem pëlqej videon. Shpërndaje po të duash e shëtit në kanal për të eksploruar çështje të tjera interesante për ty. Mund edhe të abonohesh në kanal për të marrë njoftim për videot e reja. Faleminderit.